gjuhët më të lashta që fliten ende sot. Në udhëtimin ton sot do të zbuloni pasurinë dhe mrekullinë e gjuhëve më të vjetra në botë. Historia e tyre është një dritare në të kaluarën e njerëzimit, duke na treguar rrënjët tona. Gjuha sumeriane, që flitej në Mesopotaminë e lashtë, te i kalojnë kufijtë e kohës. Ajo është një nga gurët themelues të civilizimit tonë, duke na lënë në trashëgimi shkrimet e para në planet. Më pas vjen Egjiptishtja e lashtë, një gjuhë që formon jetë në hieroglifet që dekoronin templët dhe varet e faraonëve. Ajo është një urë midis botës së të gjallëve dhe atij përtej. Gjuha biblike hebraike ofron një pasqyrë të qartë të jetës dhe besimeve të popujve të lashtë. Ajo na flet për traditat, ligjet dhe historitë që kanë ndikuar në kulturat më përshekur. Sanskriti, me bukurinë e tij letrare dhe filozofike, është një thesar i vyer i Indisë së lashtë. Ai është gjuha në të cilën janë shkruar disa nga tekstet më të rëndësishme të mendimit njerëzor. Greqishtja e lashtë, gjuha e Homerit, Sokratit dhe Platonit, është akoma e gjallë në shumë fusha të dijes. Ajo është dritarja jonë drejt filozofisë, historisë dhe artit të Greqisë së lashtë. Gjuha latine, ndonë se konsiderohet e vdekur, vazhdon të jetoj përmes shkencës, ligjit dhe literaturës. Ajo lidh botën moderne me Romën e lashtë, duke na kujtuar për ndikimin e saj të pakundur. Kinezeja e lashtë, me simbolet e saj unike dhe komplekse, na tregon për një qytetërim që ka ndërtuar themele të forta kulturore dhe shkencore që në agimin e historisë. Gjuha tamile, e folur ende sot, është një urë gjallë që na lidh me traditat dhe kulturën e Indisë jugore. Ajo është një nga gjuhët më të vjetra që kanë mbijetuar deri më sot. Arameshtja, gjuha e Jezusit Kristit, është një dëshmi e fuqishme e ndikimit të besimeve dhe kulturave në formimin e identitetit tonë. Ajo na flet për një kohë kur feja dhe jeta ishin të pandashme. Gjuha hitite ka zbuluar për ne sekretet e një prej qytetërimeve më misterioze të antikitetit. Përmes saj kemi mësuar për politikën, shoqërinë dhe besimet e një populli të zhdukur. Gjuha akadike na nxjerr para një kulture që ka influencuar fuqishëm Mesopotaminë. Ajo është një dëshmi e qartë e shkëmbimeve kulturore dhe të njohurive që kanë ndodhur atje. Gjuha Gjejes, e cila është ende e përdorur në disa rituale fetare në Etiopi, është një lidhje me botën e lashtë afrikane. Ajo na tregon për një histori të pasur dhe të larmishme kulturore. Gjuha Pali, e rëndësishme për budizmin, na ndihmon të kuptojmë mësimet dhe filozofinë e një prej feve më të vjetra dhe më të ndjekura në botë. Ajo është një dritare në spiritualitetin njerëzor. Këto gjuhë janë më shumë se thjesht mënyra komunikimi. Ato janë dëshmitar të jetës, kulturës dhe ndryshimeve të popujve përgjatë mileniumeve. Ato janë thesari ynë më i çmuar që na lidh me të kaluarën tonë të lavdishme.